Po të ndale shtatë tek epitetet që janë vendosur zonjës Osmani gjatë dhe pas vizitës saj, janë të shumëta, vinë nga një pjesë e mirë e tyre vinë nga gazetarë që do e këquaja satelit regjimit në Shqipëri të pushtetit. Një nga epitetet që më ka bërë më shumë të përshtypje që ishte i botuar të një gazetë, tu që të ja përmendë as emrin, por që e njohen njerëzit, ishte Talebane. Të të sjarojë njerëzve që akuza kryesore e Serbisë ndaj luftës shtrinjtare të Kosovës, ndaj shqiptarëve në përgjithësi, është që ne i përkasim një lloj, si thua, ekstremit të besimit islamik që çon drejt terrorizmit. Ata drejt për drejt në fakt na kanë quajtur terrorist. Kjo lloj akuze që do e quaja ose krejtësisht ignorante ose plotësisht dashakese, është nga ana tjetër në tjetër linjë me akuzën e përhershme që Serbia i bën në shqiptarë dhe popullit shqiptar si popull terrorist. Kështu që besoj këta njerëz duhet ta mendojnë mirë fjalën e tyre publike para se ta hedhin letër. Po sigurisht to akuza që i hodhën me epitete si jeniçere, talebane, shitse buke, ekstremiste majt, fluturake, këto edhe azgjesojnë njëra tjetën, se s'mund të jesh edhe se tu ash ekstremiste majt, edhe të jesh edhe terroriste në këtë ekstremin e besimit islam. Kështu që do thoja që ata kanë azgjesuar njëri tjetën. Po pse e kanë bërë ata këtë lloj sulmi? Këtu përplasja nuk është mes Vjosa Osmanit dhe Edi Ramës. Këtu nuk është mes Kosovës dhe Shqipërisë përplasja. Tu në fakt kemi të bëjmë me Serbin që ka hyrë mes Kosovës dhe Shqipërisë. Pra mes Kosovës dhe Shqipërisë kemi Serbin e cila... Përse ka hyrë ndërhyrë Serbia? Dhe në funksion të kësaj, a mos shkoj të për largë me qëndrimet e saj, me deklaratat e saj, zonja Osmani? Po... Duke u bërë palë në konflikt? Po të kishte qenë Albin Kurti, unë besoj që nuk do kishte përmëndur vetëm ato tre tema që përmëndi Vjosa Osmani, do kishte përmëndur edhe shumë temat të tjera. Vjosa Osmani nuk foli si Albin Kurti, Vjosa Osmani përket spektrit të qëndrës djath në politikë. Një LDK. Dhe ka një ledzim të historisë Kosovës, me cilin unë vetë edhe personalisht, po edhe Silvizjene, nuk pajtojemi, përputhemi 100% me botë kuptimin e saj, politikë. Por ne pajtojemi me tre çështje që ajo shtroi. Kështu që ajo në asnjë mënyrë nuk është zëdhënëse e lëvizjeve të vendosjes. Ajo është një politikane që ka qenë e dyta më e votuara në Kosovë, që e ngriti LDK-n, pastaj LDK-ja e përjashtoi sepse nuk donte të zbatonte premtimet e fushatës elektorale dhe programin qeverisës që u akordua bashkë me lëvizjeve të vendosjes. Mirpo, qëndrimet e Vjosa Osmanit përmes këtyre tre çështjeve që ishin rezoluta për gjenocidin, e dyta ishte çështja e heqjes traut në rrugën e kombit, heqjes së tarifës, dhe e treta kishte të bënte me projektin e mini Schengenit. Këto ishin si tre çështje kryesore. Do thoja që ndorën në të vërtet fytyrën e Serbisë dhe ndërhyrjen e Serbisë në marrëdhëniet Shqipëri-Kosovë. Prandaj po them që është Serbia në mes. Pse? Sepse unë e dëgjova zotin Balla më herët në studion tuaj, në sot a ishte gjithashtu në intervjiz dhe tha, zonja Osmani bëri gabimin se nuk e di që kuvëndi i Shqipëris ka mirotuar rezoluta. Po, tet rezoluta, tha. Ka dhe më shumë rezoluta. Besoj që zotin Balla e di, sepse në kërkesën që ne i kemi quar, e kemi shoqëruar edhe me një projekt rezolut, ku ne listojmë në atë projekt rezolut dhe citojmë drejt për drejt disa prej rezolutave të kuvendit të Shqipërisë. Do thoja, disa për tyre janë shumë të mira, flas për vitin 98, 99, 2000, 2001. Disa për tyre janë ashtu kështu. Po ka aty deklarata dhe rezoluta shumë të vleshme. Në 18 janar të 99-ës dhe në 29 mars të 99-ës janë dy rezoluta ku përmendet fjala gjenocid dhe politika gjenocidiale. Atëherë pse duhet një rezolutë e re? Pas të them dhe një moment tjetër, 20 vjetësh. Është dhe një deklarat tjetër në vitin 2001, e kaluar, por jo nga kuvëndi, por nga Komisioni për punë të jashme, ku sërish përmëndet termi gjenocid,
dhe kërkohet nga Serbia që të kërkoj falje. Sigurisht do kishim dashur që kjo rezolut e kaluar nga komisionet, kishte kaluar nga kuvendi. Kjo deklaratë më saktë. Tani çfarë po kërkojmë ne? Dhe jo vetëm ne, s'pari ta shpjegojmë kush po kërkon këtë. Sot për këtë rezolut kanë rënë dakord. Zoja Mimi Kodheli, kur ishte në vizitën e saj të fundit në Kosovë, si kryetare e Komisionit për Punë të Jashtme, këtë rezolutë ja kërkuan një zëri të gjithë deputetët e Komisionit për Punë të Jashtme në Kosovë. Këtë rezolutë e ka kërkuar Lëviza Vetëvendosje në Shqipëri, në Kosovë, e ka kërkuar tashmë edhe opozita në Shqipëri, PDU-ja, PD-ja, presidenti, po e kërkojnë analist, gazetar, dhe e dëgjova zotin Balla që gati-gati u duk si kur donde të justifikonte mos kalimin e kësaj rezolute që ne po kërkojmë, e cila në thelbin e vet. Meqense kuvendi e ka njohur gjenocidin dhe ka kërkuar me këtë deklaratën e 2001-shit nga komisioni që Serbia kërkoi falje, ne kërkojmë pra, tani që e dim që ka kaluar kjo rezolutë, to rezolutat më hershme, një që ka kaluar në Kosovë vitin e kaluar rezoluta në maj 99-s, ne kërkojmë nga kuvendi i Shqipërisë të shpallë 15 janarin ditën e gjenocidit serb ndaj shqiptarëve të Kosovës. Ditën e masakrës së Reçakut. Po, lidhet drejt për drejt me masakrën e Reçakut, që nuk është masakra më e madhe në Kosovë, ka pasur më keq, por është masakra që ndërkombëtarizoi çështën e Kosovës. Ndërkombëtarizoi. Dhe nxorin çifti konferencën e Rambujes pastaj. Nxorin sipërfaqe aktet gjenocidiale të serbisë. Së dyti, ne kërkojmë që ndërtohet një memorial në Tiranë për ta përkujtuar gjenocidin dhe një protokoll shtetëror që e shënon çdo vit gjenocidin, në mënyrë që mos të mbetet siç ka mbetur gjenocidin e shqiptarëve të Çamrisë. Edhe aty do duhet të kishim një protokoll shtetëror që nuk ndodh, janë ka dy rezoluta për atë gjenocid, por shteti shqiptar e kalon si çështje vetëm të PDU-s atë gjenocid, që është fakt një nga gjenocidet që ka kryer edhe Greqia ndaj shqiptarëve, se Greqia ka kryer edhe gjenocidin e 1913-14, me mbi 300 masakra në jugun e Shqipërisë, dhe Serbia nga ana tjetër ka kryer gjithashtu një numër gjenocidesh. Po për t'u kthyer rezolutës tonë, çështja e parë pra është 15 janari. Çështja e dytë janë kërkesa që shteti shqiptar do duhet ta drejtonte shtetit serbis për ta njohur gjenocidin, për ta dënuar, për të paguar dëshpërblime, për kthyer pagjeturit. Janë mbi 1600 persona ende në varre masive në Serbi, të cilat Serbia po i fshe, po mbulon krimin edhe 21 vite pas lufte dhe nuk po i dënon personat që janë përgjegjës për këto krime. Dhe së treti, pra në kategorinë e tretë të kërkesave që përbën kjo rezolutë, që ka brenda kjo rezolutë, ne kërkojmë që shteti shqiptar të ndryshoj kurrikulat arsimore, që brezi i ri të formohet në mënyrën e durë mbi historinë e shqiptarëve, të kuptoj ç'plag ka marrë ky komb për gjatë historisë, pse ndodhemi në këtë situatë që ndodhemi, të ndryshoj kodin penal, ku ta bëjë të jashtëligjshme që një zyrtar i shtetit shqiptar ta mohoj apo arsyetoj gjenocidin dhe ta ndërkombëtarizoj çështjen, duke e çuar në gjithë ato organizata ndërkombëtare ku Kosova nuk është antare. Këto kërkesat tona në projekt rezolutën e dorëzuar në kuvend tek presidenca, tek partitë opozitare, në Akademinë e Shkencave, te avokati i popullit, nuk janë rezolutat e kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Zoti Balla e di këtë.